Pavarësisht se i sedarët e përzhinës ju përmbajtën marveshjes dhe aprovuan në afat rekord të gjitha ligjet e nevojshme për zbatimin e këtij pakti, analistët politik janë skeptik se ky trend do të vazhdoj tutje. Madje disa prej tyre thonë se tani do të dalin në shesh edhe më shumë mos marveshje që dolën nga këto marveshje. Gjenis Sulejmani madje si shembul merë listën e votuesve dhe faktin se si shumica nga shifra prej 39.000 votuesve të kontestueshëm, po dalin shqiptar, nërsa dy parti shqiptare dhanë pëlqimin e tyre për të shqirtuar këtë pjesë të elektoratit. Ishim dëshmitar edhe të kësaj marveshje të fundit, e cila tani më po prodhën një mos marveshje tjetër, e që është çështja me listën zgjedhore. Në fillim përmendeshin diku mbi 200.000 persona kontestueshëm për të votuar, ndërsa tani në listën e fundit që doli nga KSZ-ja ishin vetëm dikun 39.000, kështu që vërtetohet kjo tezë se mos marrveshjet prodhojnë mos marrveshje në Maqedoni. Profesori universitar Mersel Bilalli është pesimist se ligjet e miratuara në kuvend do të ofrojnë kushte për zgjedhje fair dhe demokratike. Sipas tij, problem serioz do të jetë vetë zbatimi i marrveshjes. Po pa dalin marrveshjeve ndes palëve dhe eventualisht implementimi juridik i tyre, problem serioz pra do t'je implementimi faktik i tyre pra. Struktura që menaxhojnë në shtetin kam provojnë mjaftueshme pra që t'je shkirojnë dhe t'i manipulojnë të gjitha situatat dhe rau kushë është optimisë të qka serioz dhe do të bëhet. Personalisht nuk jem optimisë dhe t'ke do një epien pra dhe një epilog do mishë. Mbrëm kuvendi miratoi në pako ligje që dalin nga marveshja e përzhinës 2. Deputetët votuan për mandatin e ri të qeveris, ku përfshien edhe ndryshimet në ministrinë e brendshme. Në kuvend kaloi edhe ligji për zgjedhjet, ligji për reformat në medje dhe ligji për ndjekje penale. Sipas udhërrëfyesit të caktuar nga 4 partitë nënshkruese të përzhinës, më 19 gusht pritet të formohet nga autoriteti audiovizuel i Maqedonisë një komision ad hoc, i cili do të mbikëqyrë punën e medjave në zbatimin e reformave në fushën e tyre. Në fund të gushtit pritet që Nikola Gurevski, Zoran Zaev, Ali Ahmeti dhe Mendu Thaçi të ulen prapë në një tavolinë dhe të kuvendojnë datën e zgjedhjeve. Nëse vlerësojnë se janë përmbushur kushtet e dalja nga Përzhina 2.